Përshëndetje të gjithëve, ja ku po takohemi sërish bashkë në programin Doktori në familje në ekranin e të vështatës. Sot së bashku me mjekun specialist do të flasim për diabetin dhe shtatzanin. Shtatzania është periudha më delikate e femrës, pasi dy jeta e saj dhe e bebit të ardhshëm varen nga kujdesi që nëna do të marrë para, gjatë dhe pas shtatzanis. Gjatë kësaj periudhe jeta e gruas mund të kërcënohet nga disa sëmundje, një prej të cilave është diabeti, të cilin nëna e ka patur edhe përpara shtatzanisë të diagnostikuar. Ndaj për të folur për diabetin dhe shtatzanin, kam të ftuar në studio doktor Shkëlqim Balili, doktor i shkencave mjekësore, mjek i specializuar për obstetrik, ginekologji, diabetologji dhe ekografi. Doktor Shkëlqimi punon për ambulancës së Spitalit Amerikan Vital, si dhe pranë klinikës së tij private Alfa për konsulenca ginekologjike. Doktor, përshëndetje, mirë se vini në studion tonë. Përshëndetje dhe juve. Sot do të flasim për diabetin gjatë shtatzanisë. Po. A mund na thoni çfarë është diabeti si sëmundje dhe si përcaktohet kjo gjendje diabetike në shtatzani? E para, unë mendoj që përpara se të shpjegojmë ose të flasim për problemin e diabetit në shtatzani, është me shumë vlerë, mendoj që të themi se çfarë është diabeti si nozologji medikale, medicinal, në mjekësi. Si sëmundje. Dhe diabeti, ose si që njihet në Shqip sëmundja e sheqerit, është një patologji endokrine, do të thotë e disfunksionit fiziologjik të gjëndrave me sekrecion të brendshëm. Pra, patologjit ndahen në endokrine dhe jo endokrine. Diabeti hyn në çrregullimin kryesor të një gjëndre me rëndësi etike për organizmin e njeriut, që është pankrasi. Dhe pankrasi është një gjëndër shumë e specializuar, e cila ka dy funksione. Një funksione ka endokrin, ka disa ishuj të vegjël që quhen ishujt Langerhans, dhe këta prodhojnë një proteinik enzim që quhet insulina, ose që është hormoni, ka dhe një funksion tjetër që prodhon enzima, që janë lipaza, amilaza, tripsina, cilat janë për tretjen dhe derën direktësor. Diabeti në tërësi konsiderohet pra si një sëmundje metabolike, kronike, e cila karakterizohet nga mungesa relative ose absolute e insulinës qarkulluese në gjak. Dhe nëse kjo shkon për shumë kohë, atëre kjo mund të rëndojë sepse jep ndryshime evolutive të sistemit kardiovaskular, kryesisht të enëve të gjakut, dhe jep ato që quajmë ne sëmundje të aparatit kardiovaskular, deri ke infarkti miokardit. Së dyti, jep ndryshime në sistemin vazal të retinës, dhe kjo quhet retinopatia diabetike. Jep ndryshime në anësit e poshtme që quhet retinopatia, neuropatia diabetike, ose këmba diabetike, dhe përfundimisht pastaj në organizmin femëror, në një grua ose në një subjekt e cila është shtatzane, ose prioriteti është që të ngelet shtatzane, ka në origjinë e saj diabetin. Pra, në esencë konsiderohet një çrregullim i metabolizmit të karbohidrateve ose të sheqernave, që karakterizohet me atë që s'duhet të harrojmë, mungesa relative ose absolute e insulinës qarkulluese në gjak. Si përcaktohet kjo gjendje diabetike në shtatzani? Duke qenë se një hormon shumë i rëndësishëm, i cili quhet insulin, dhe që ka për detyrë të normalizojë përqëndrimin e sheqerit në gjak, apo të glukozës në gjak, dhe që ta mbajë të rezervuar nëpërmjet prodhimit, sekretimit të tij, dhe glukogenit i cili qëndron depozit në hepar, kur ky hormon mungon, atëre ne na shfaqet një parametër patologjik që quhet hiperglicemia. Çfarë është hiperglicemia dhe nga se shkaktohet kjo? Po, atëre, hiperglicemia
po ta përkthejmë në shqip, do të thotë hiperglicemi, do të thotë një hiperglicemi e lartë. Hajt, Pra një glicemi e lartë, ose sheqer i lartë, po themi. ose për gjuhën. sheqeri gjakut i lartë në lartë, gjak. po. Kjo hiperglicemi zakonisht vjen nga mungesa e insulinës. Një njeri krejtësisht normal, që është fiziologjik, mund të hajë ëmbëlsira, mund të hajë dhe një tepsi me baklava po mundi, por në qoftë se ka fiziologjikisht normal problemin e sekretimit të insulinës, atëherë ajo e rregullon nivelet normalizon. e sheqerit në gjak. Po. Dhe ne kemi disa teste, teste të cilat janë dhe na japin informacion nëse kjo glicemi është e lartë esëll apo është e lartë mas buke. Do flasim dhe për test. Do me thënë, si thua shenja kryesore e përcaktuar në mënyrën paraklinike si që është laboratori, sepse kur të flasim për shenja, ka dhe shenja të diabeti, po si diagnostik është çrregullimi i metabolizmit të karbohidratave si rezultati i mungesës së insulinës në gjak. Si klasifikohet diabeti? Po, atëre, kjo sëmundje endokrine klasifikohet në disa klasa, në disa tipe të diabetit. tipe, në disa emërtime nozologjike që i përkasin momentit dhe patologjisë. Pra, ne thamë që diabet është mungesë e insulinës, tani kemi diabet insulinovartës ose tip 1. Është diabeti i moshës së re, diabeti i cili është genetik, diabeti i cili nuk mund të riparohet dhe nuk mund të mjekohet në qoftë se ne nuk bëjmë një mjekim me insulinë. Vetëm me insulin. Pra, prandaj quhet dhe diabet insulinovartës. I smuri duhet të jetojë dhe të ketë një funksion fiziologjik normal nëse duke do mund të insulinë. jetë gjithmonë në kontrollin e mjekut endokrinolog, diabetolog dhe të marrë insulinë. Kjo karakterizohet për tipat e lartë. Ka diabet pediatrik, ka diabet 5 vjeç, 2 vjeç që lind. Dhe ky diabet trajtohet në pediatri dhe pastaj në adoleshencë dhe pastaj në moshën e rritur, sepse diabeti tjetër ose diabeti tip 2, jo insulinovartës ose Vjetret të këtë rriturit. apo tipi adult, do të thënë është nga mosha 40 vjeç e lartë dhe ky ka një faktor. Faktori është predispozicioni i kushteve të mjedisit dhe natyrisht dhe genetika, por kushti kryesor është predispozicioni i cili në Shqipëri është, ne nuk kemi të dhëna të sakta, po është i përhapur, sepse tendenca në Shqipëri për të ngrënë proteina animale, mish kafshësh dhe dhjamra dhe sheqerna është jashtëzakonshëm dhe shikon burra të tërë me bark të madh dhe të gjithë ky bark i madh obez në shkencë quhet sindromi metabolik i cili rrezikon shumë çfaqjen e diabetit ose të hipertension, po diabeti është ai që paraprin. Pra, janë dhe kushtet predispozuese, Tip tjetër diabeti është tipi endokrin, i lindur, si që është feokromocitoma, që janë diabet i cili vjen si rezultat i gjendrës suprarenale. Diabet tjetër është diabeti medikal. I shkaktuar nga përdorimi i medikamenteve. Dhe kush mendoni ju? Kush medikament? Ato e dini ju? Atëre, kortikosteroidet ose kortizoni. Mjekimi i tepërt me kortizon dhe i pa fraksionuar, i pa ndjekur, mund të krijojë një gjendje diabetike medikale. Pra, kemi dhe një diabet tjetër pasaj që është specifik,
që është diabeti gestacional diabet mellitus. Nëse do të ndanim e diabetin insulinovartës, ndahet në disa tipe. Retinopatia diabetike, kardiopatia diabetike, neuropatia diabetike, edhe nefropatia diabetike. Edhe veshka muan shumë. Veshka. Mandej, po të futemi, ndoshta s'kemi konsot, po një nga parametrat kryesor që duhet të kuptojnë dhe ata që na dëgjojnë është diabeti është sëmundje metabolike e cila quhet vrasës i heshtur. Dhe pse? Sepse ajo ndikon në dëmtimin, në lezionet, në dëmtimet e sistemit të qarkullimit gjakut. Dhe ne duhet dim një koncept. Sot, problemi kryesor i jetës së një njeriu normal, fiziologjikisht, është gjithmonë irigacioni dhe temperatura që vjen nga gjaku. Një temperaturë e lartë ose një temperaturë e ulët është shkak për një sër sëmundjesh. Është i heshtur edhe për arsyen sepse nuk ka shenja të dukshme klinike të cilat mund ta shqetësojnë personin dhe pastaj kur ti bën një sër kontrollesh dhe analiza shikon që shumë gjëra nuk janë në normë. Më tepër, unë mendoj sepse kjo patologji ka që heshtur, që vjen duke qeshur, mandej të smurë thonë, ama të s'kam gjë se e ka mirë, të bën infarkt miokardi me njëherë. Dhe ka njerëz që në kulmin e qefit, në një tavolin duke pirë birë, pam, infarkt. Nëse doktor duam të fokusohemi tek diabeti në shtatzani, çfarë është diabeti në shtatzani? Tani kemi diabetin e shtatzanis. Diabeti i shtatzanis është kur zakonisht tek moshat e reja, sepse ne gratë shtatzane e kemi. Flasim gjithmonë për ato nëna të cilat kanë vuajtur dhe para se të jenë shtatzane me diabet. Dhe për ato që mund të bëhen shtatzane, por që kanë faktor. Tani duam të ndalemi këtu tek nëna të cilat kanë qenë më përpara me diabet dhe kanë ngelur shtatzan. Po kjo është pra. Kjo është. Pra, ne thamë që diabeti prek boshat e reja. Dhe tani, këto zakonisht janë genetike. Dhe diabeti ka rëndësi. Në çfarë moshe është shfaqur? Pra kur vjen një nën tek ju e pyesni në cilën moshë është shfaqur diabeti. Në çfarë është shfaqur diabeti? Se ajo është diabetike, quhet diabetik i njohur, është i njohur, se ka dhe diabet të fshet. Dhe ky diabet i fshet zakonisht del në shtatzani, po ky hyn ke barat gestacional diabet, sepse vetë shtatzania është një opozit e fort e diabetit. Pra, shtatzania është një faktor që e shpërthen diabetin, sepse gjithë hormonët e shtatzanis janë kundra sekretimit insulinës. Dhe prandaj, kështu që diabeti është i njohur ajo të thot një koncit e sa insulin merë. Thot sa moshë është shfaqur, sa insulin merë, ka ndërlikime, s'ka ndërlikime e tjera. Tani, ajo që ka shumë rëndësi në shtatzani është kjo. Ne kemi një pyetje më vonë ajo që është për klasifikimin e White-it, por unë do t'ju them juve që një nga parametrat kryesore të ndjekjes fiziologjike të shtatzanis në gratë diabetike është dhe do t'jetë gjithmonë në varësi gjendja e sheqerit në gjak. Pra ajo që përmend më shpar hiperglicemia. Unë kam një mendim. Gratë shtatzane me diabet janë njësoj si gratë të tjera dhe mund të lindin fëmijë sa të dëshirojnë. Nëse do mund të arrihet një gjë, që të krijohet një normoglicemi dhe të mos ketë një nivel që t'jetë hiperglicemia fiziologjike. Sepse do me thënë, niveli i glicemis të jetë në masën normal. 70, 110, 70, 110. Kjo është norma e glicemis. Nëse kjo do të mbaj një normë të tillë dhe rëndësi ka që të jetë kjo 1 muaj, 2 muaj, 3 muaj për para koncepcionit të shtatzanis. Sepse duhet ju them një gjë, do ta shikojmë dhe më vonë. Hiperglicemia është faktori prioritar teratogen që jep dëmtimet fillestare të 2 fazave të rëndësishme të embrionit, që është embriogeneza dhe organogeneza.
Embriogeneza është nga momenti i koncepcionit të bashkimit të spermatozoidit me qelizën vezë, të emigrimit dhe vendosjes së saj në uterus ditën e 56 dhe deri në javën e 6-7 kur ne përcaktojmë ritëm kardiak fetal me ekografi dhe deri në momentin kur ne në 12 javë shikojmë imazhin e embrionit që ka kokën më të madhe, trupin dhe anësitë, atëherë kjo quhet periudha e parë e embriogenezës, zhvillimi ose lindja e embrionit. Nga mosha 12 javë deri në 16 javë është ajo që quhen periudha e organogenezës. Zhvillohet që nga fillimi, por mbaron, si thua, zhvillimi i mëlçisë, si stomakut, i shprecës, si packës, si turqit. Për shembull, do të them, seksi tek embrioni mbaron në javën e 4. Zëmbra është e përfunduar në javën e 4. Në javën e 8 dhe të 9 formohen anësit, formohen gishtat, formohen pastaj organet e tjera, formohen kockat e tjera. Pra, që në këtë moment, gruaja, sidomos prioritare është e domosdoshme, që deri në 10 javët e para, glicemia duhet të jetë krejtësisht normal. Doktor, si ndikon diabeti në shtatzani? Një diabet jo i ndjekur në mënyrë fiziologjike, një diabet ose një grua shtatzane me diabetike, e cila mbetet spontanisht duke u mbartur me insulin, ajo mund të ketë një sër ndërlikime serioze. Dhe këto ndërlikime serioze janë në periudhën e parë deri në 3 mujorën e parë, që është kryesori, mund të japi një sër ndërlikimesh nga më të rëndësishmet janë keqformimet fetale, embrionale dhe fetale. Pra, dhe në periudhën që ne i quajmë embrion dhe në periudhën kur ne i quajmë fetus. Gjithmonë në shtatzani, mbas moshës 12 javë, embrioni merr emrin fetus. Dhe një gjendër endokrine shumë e rëndësishme, shumë e veçantë, që bën unitetin nën fëmijë është placenta. Dhe kjo placent e merr rolin e saj funksionant në moshën 10 javë, 8 javë, 9 javë, 10 javë. Dhe kur ky fëmijë në moshën e diabetit, në një shtatzani diabetike, është mbi 12-13 javë, atëherë duhet kuptuar një gjë. Në balancin ndërmjet placentës, nënës dhe fëmijës, efekti teratogen që jep keqformimet është vetëm dhe vetëm glukoza. Pra, glukoza e përshkon placentën me një gradient shpejtësie dhe kjo glukozë jep fenomene anësore shumë të rrezikshme tek embrioni dhe tek fetus. E dyta, këto keqformime janë 4 herë më të larta në shtatzanin diabetike se sa në një shtatzani tjetër normale. Janë 2% dhe në 3% letale, vdekje prurse. Dhe janë mbi 100 ndërlikime, vetëm nga diabeti, si rezultati veprimit të glukozës, të hiperglicemijës, në momentet kur fëmia formon embriogenezën dhe organogenezën. Cilat janë keqformimet më të shpeshta? Janë kardiovaskulare, janë të sistemit nervor central të trurit, janë të sistemit okular të retinës, janë të sistemit të medullës spinale, të pacës kurrizit, dhe elementë të tjerë të aparatit tretës, si që është mbyllja e anusit, e rektumit, apo të tjera keqformimet cilat ne i quajmë shumë të rëndësishme dhe kemi një parametër që unë do të them çik më poshtë, se cilat janë pikat kryesore të diabetit në këtë. Por elementi prioritar është hiperglicemia. Tani, edhe një moment, në një grua që është e pandjekur, janë këto ndërlikime që ju thash. Dhe efekti tjetër është në një grua që të mund të ndërpritet një shtatzani, ne vendosim gjithmonë nëse sa është koha e diabetit dhe nëse ka apo jo lezione organike vazale. Dhe një ndër parametër që mund të na japi informacion mbi ecurinë e diabetit është retinopatia
që ne e studiojmë me anën e ekzaminimit që bën okulisti. Fundus oculli. Unë mund t'ju them një rast për shembull juve, ka disa vjet kuptohet, që një grua që ishte diabetike, ishte që në moshën 5 vjeç me diabet, i kishin vdekur 3 fëmijë, 2 aborte dhe një vdekje, dhe shkon për t'u trajtuar dhe i rekomandojnë mjekët të hiqet bara. Dhe ajo vjen maternitet. E në momentin që do hiqesh bara, ne i dham dhe një shpresë. Dhe unë i thash, ne do bëjmë një ekzaminim, do shikojmë syt. Nëse retina Nuk ka dëmtime. është intakte, qarkullimisht i mirë, ne do ta mbajmë shtazanin. Ajo ndryshoi në mënyrë të jashtëzakonshme. Zoti e vuri shansin që ajo e ruajti barën, e ndoqim sidomos muajt e fundit, me kujdes. Por ditët e pastaj që në moment e fundit, javët e fundit, ajo mori dhe edema kështu, mezi e kemi trajtuar, por përfundimisht lindi dhe ka fëmijë 10-12 vjeç. Ne arritëm. Kështu që retinopatia është shumë faktor determinant që ndikon. Po, ose jo. Ndërpresim bisedën për një hapësirë të shkurtër publicitare, na ndiqni. Jemi kthyer sërish në pjesën e dytë të programit Doktori në familje në ekranin e TV7-s. Të ftuar në studio kam doktor Shkëlqim Balili, doktor i shkencave mjekësore, mjek i specializuar për obstetrik, ginekologji, diabetologji dhe ekografi. Së bashku po diskutojmë për diabetin dhe shtatzanin. Në pjesën e parë të programit treguam çfarë është diabeti dhe si përcaktohet gjendja diabetike në shtatzani, çfarë është hiperglicemia dhe nga se shkaktohet, klasifikimin e diabetit, si dhe si ndikon diabeti në shtatzani. Vazhdojmë bisedën me doktor Shkëlqimin. Doktor, cilët janë efektet anësore ose ndërlikimet që jep diabeti tek fetusi? Po. Gjithashtu të mbas lindjes. Shumë e vërtet. Atëherë, diabeti si patologji endokrine ndërhyn në mënyrë invazive në metabolizmin e nënës dhe të fetus, nëpërmjet placentës. Unë ju thash juve që placenta kalon glukozën. Kjo çfarë jep? Nëse glukoza shkon në gjakun fetal, atëherë në gjakun fetal kjo ngacmon ishujt e Langerhansit të pankreasit dhe pankreasi fetal prodhon një insulinë. Prodhohet kemi një insulinemi dhe një hiperglicemi. Si pasojë e këtyre të dyjave, krijohet një ndërlikim serioz tek fëmia, një mbizhvillim, një mbifunksionim, një bimetabolizëm. Rritet fëmia dhe lindin këta fëmijë me peshë të madhe. Një hipertrofi apatologjike, e cila karakterizohet nga ndryshimi vetëm i indit adipoz dhe amor dhe me dobësi të kockave. Dhe ky ind adipoz vendoset kryesisht në regionin e gjoksit, në regionin e qafës dhe të ankthjeve të poshtme. Dhe kjo quhet me emrin makrosomia. Ky është ndërlikim fetal. Ndërlikim tjetër serioz në tremën e tretë është fetomorto in utero, vdes fëmia brenda barkut. Sepse ndodh një soferencë fetale, një vuajtje fetale dhe një gjendje patologjike endokrine e asaj quajmë ne uri qelizore, sepse glicemia krijon një rezistencë insulinike, qeliza nuk e merr glukozën dhe kemi një uri deri në hipoksi dhe që faqet me deri sa fëmia mund të bëjë në raste të pandjekura natyrisht, fëmia bën morte in utero. Një ndërlikim tjetër serioz tek nëna që lidhet në shtatzani është polihidramioni. Domethënë, çfarë ndodh? Likidi amniotik nga norma krijon rritet dhe rritet sipërfaqja e uterusit. Likidi bën në sasi 2-3 litra, 4 litra, dhe si rezultat një efekti fispatologjik duke pasur likid shumë në uterus, fillon komprimimi i indeve dhe i muskulaturës i endometrit dhe jep deri në farë momente dhe pastaj fillon ajo që quajmë lindja para kohe. Se rezultati distendimit të uterusit fillojnë kontrakturat. Dhe vjen një ndërlikim tjetër veç polidramit që është lindja para kohe. Duke qenë se fëmia lind para kohe, kemi një faktor tjetër shumë negativ, që se rezultati hiperglicemis, sa me lartë jetë hiperglicemia,
aq më pak piqet mushkëria nga surfaktanti, sepse mungon glukoza, mungon fosfatilgliceroli. Që s'është i përgatitur ky Dhe fëmijë. ky fëmijë prematur vdes 20 herë më shpejt se sa një fëmijë tjetër prematur nga një nën normale, jo me diabetike. diabet. Kështu që sepse do futem tash te ndërlikimet mbas lindjes, që ka fëmija. Po s'pari duhet të them, sepse kam kaluar dhe vetë për para shumë kohë shkutuar, raste jashtëzakonisht vështira, kur kemi pritur një lindje me fëmijë shumë të mëdhenj dhe që quhet distocia e supeve. Dilte koka dhe ngelshin supet brenda. Distocia derisa këta fëmijë lindrin duke thyer klavikulat. Duke thyer klavikulat në mënyrë dilë, sepse vdiste gruaja. Ose raste akoma të vranta që të shkojnë deri në operacion që ka mbetur koka dhe pastaj gruaja është hapur nga barku, është thyer kocka beçenit që ka dalë fëmia në rastet. Dhe fëmia lind 5 kg, 6 kg, një gjendje më e frikshme e mjekut obstetër, dhe ky fëmijë vdes për 3 minuta, sepse ky ka një patologji të indit dhjamor, është shumë i frikshëm, por që mushkërit i ka të papjekura. Dhe jeta është mushkëria. Këtë e ka dhënë Zoti. Dhe fëmia duhet të lindi me orët e Zotit, që kur të piqet mushkëria, të qaj me një herë. Është gati për të lindur. Një ndërlikim tjetër serios, ose disa ndërlikime tjetër, janë ke neonati, nga ditë e parë dhe ditën e 6. Çfarë ndodh? Fëmia lind me detres respirator, me një vuajtje sëmundje membranave hyaline, mushkëria është e formuar nga fshiksa, të cilat vinë në përmjet difuzionit, vjen gjaku, futen oksigjeni, del gazi karbonik. Ky funksion nuk ekziston atje, sepse membranat janë të trasha. Pra ka një detres respirator, ka frymarrje të vështirë, ka hipoksi, mungesë të oksigjenit, ka hiperkapni, shtim të gazit karbonik. Së dyti, ka hipoglicemi të rëndë. Hipoglicemia vjen sepse nga momenti që ne i vëm bisturin kordonit umbilikal, gjithë kjo insulin që është gjatë, jepet një hipoglicemi të fëmijës. Ka hipokalcemi, mungon kalciumi, sepse dëmtohet gjëndra paratiroide nga diabeti dhe ka hipokalcemi. Ka policitemi, do me thënë shtimi eritrociteve të gjakut, sepse ka mungesë oksigjeni nga mushkëria. Dhe së fundi, ka një gjendje e cila fëmijën e bën shpeshherë shumë të brisht dhe shumë herë pa rezultat, pa sukses, kur është në gjendje një diabet i thyer. Cilët janë faktorët me risk për shtatzanin diabetike? Për shtatzanin diabetike janë personale, e para, aja, është mosha, mbi 30 vjeç, është obeziteti, pesha, është edhe historia e saj që ka në familje diabet ose vull nga diabeti. Kjo është personale. Antecedentet obstetrikale ose të lindjes janë kur në barët e para ka pas lindje parakohe, kur në barët e para ka pas fetomorto in utero, vdekje të fëmijës, kur ka pasur fëmijë të lindur 5 kg, kur ka pasur probleme të infeksionit veshkave, kur ka pas probleme të polihidramit, ose kur ka pasur probleme aktuale, recidiva të shpesha të infeksionit mykotik ose cervikovaginal, sepse zakonisht diabetin e shoqërojnë infeksionet mykotike nga Candida albicans. Si përcaktohet diagnoza dhe si duhen mjekuar këto nënat që janë me diabet gjatë shtatzanisë? Atëre, i vetmi mjekim është insulina. Dhe gratë e tjera shtatzane që janë me një diabet të thyer, ne po ngeli shtatzane, prandaj dhe duhet të bëhet programimi dhe duhet të bëhet si të thesh... Mirë, mund të na thuash edhe cila është vlera e prekoncepcionit. Sepse gruaja që shtatzane duhet shkoj patjetër ke mjeku ginekolog dhe ti thot, doktor, unë kam menduar me gjithë burrin tim, të dy bashkë kemi menduar për një shtatzani. Dhe që në këtë moment, ajo duhet të eliminoj patjetër perioralet, tabletat, duhet të normalizoj gliceminë, duhet të normalizoj gjithë parametrat patologjike
të organizmit, si që janë lipidograma, si që është funksioni cerebral, funksioni hepatik, funksioni renal. Sepse një barë e tillë Mund të ketë probleme. mund të rëndëndoj nënën. Po, nënën. Për shembull, gjeshtatzani, unë ju thash, është një opozite fort e diabetit. Po çfarë ndodh? Në një nënë që ka probleme kardiake dhe që ka probleme renale, ajo rëndohet në mënyrë të jashtëzakonshme dhe të dyja këto organe janë jetike. Ne na ka bërë vaki dhe përpara në këto raste kur gruaja është rrezikuar për jetën. Ja rrezikuar për jetën, sepse funksioni renal është ai që mban shtatzanin. Dhe shtatzani, në fakt shtatzani do të thotë një barë në konceptet fiziologjike të Ka organeve. një barë, një rëndes, themi Një rëndes e organeve popullore. vitale, Po. e veshkës, e zëmrës, e pulmonit. Ajo nuk mban dru, nuk kurris dhe ka barë. Ajo bara shton frymarrjen, shton elementet fluksin plazmatik të gjakut, shton funksioni renal, funksioni hepatik, pra gjithë organet janë të përkufizuara për të mbajtur. Kështu që një nën që ka probleme të retinopatisë, apo ka lezione bazale, mund të... Tani, kjo shërben për programimin e barës. Së dyti, mjekimi. Mjekimi varet nga koha dhe nga periudha se në që moment është diabeti. E para, nëse gruaja është në moshën, këtë që e quaj klasifikimi White-it unë, ajo, klasa A e White-it është diabeti gestacional mellitus, nuk ta duhet. B-ja është, kur gruaja është 20 vjeç, dhe ka më pak se 10 vjet me diabet, dhe nuk ka probleme. C-ja është kur kanë 10 deri 19 vjet me diabet dhe kur është 10 deri 19 vjet mosha. D-ja, A-ja, B-ja, C-ja, Pra ka të diabet qysh nga fëmijëria. C, D-ja është më e rëndësishme, sepse është më e vogël se 5 vjeç me diabet dhe ka një kohë 20 vjet dhe ka retinopati. Këto janë rastet më të vështira. Pastaj F-ja dhe R-ja, cila do moshë, cila do qoftë koha, cila do qoftë mosha, ato ka ndërlikime, retinopati dhe nefropati. Dhe këto raste ndiqet në dinamik. Dinamika është mjekimi me insulin, diabetit dhe egzaminimi biokimik i gjithë organizmit dhe trajtimi nga një mjek, diabetolog, ginekolog dhe neonatolog, edhe psikolog. Këto janë që do mbjekin në ekip. Gruaja ndiqet në ekip, nuk ka unë. Diabetologu, ginekologu, obstetri, psikologu dhe neonatologu. Doktor Shkëlqimi, të falenderoj Shumë faleminderit për informacionin dhe që jeni gjithmonë i gatshëm të sensibilizoni teleshikuesit tanë. Juve se ju jeni afër Zotit dhe unë jam me këtë logjik. Dhe unë dua që ne të jemi afër gjithmonë. Për gjithë ju që jeni të interesuar, Doktor Shkëlqim Balirin e gjeni pranë klinikës së tij private Alfa në Lundër me numër kontakti 069 20 94 779. Bashkë do të shihemi përsëri çdo të martë dhe të njëjtin orën 20 në programin e radhës. Deri atëherë, mirupafshim. Shqetësoni. Rrugëlla është një. Shpesh fillojnë në heshtje, pa shqetësim.